Po. Një jam si që ka bo që të mandatin e hershëm, dhe të bëna që kash, po ja garantoj edhe 3% ka me pas vota për i popullit. Në qoftë se vazhdojnë qështu. Pra, unë mujë me thonë, kur që s'ka bo Albini, dhe tabela Jugoslave i ka hek, ato i bënë dhe të arazë, ato rojet e ures qetnike heku, ato i bënë dhe të arazë, e shumë sani që ka bo, mujë me thonë si kur që s'ka bo. Ka bo bodhë. Dhe të bënë edhe 4 vjetë që to, për ja garantoj ka mi posë të tjerat. Mendoni tashmë që duhet të fokusohet më shumë për zhvillimin ekonomisë të shëndetësisë në vend? Për shëndetësisë, për ekonomia vjen më shumë për popullit, për njerëzve, për organizimit me firma e që për djemë të gjona. Ato Albini, pra për shëndetësi me e mira konë, mënimi jamë, për shëndetësi më këtyrë më shumë, për shëndetësi. Po të kuptoj përsisht. Që shëndetësia edhe punan punëtorë, më njëherë punimi e këto punësimi. Sa mendoni që Albin Kurti ka krijuar tashmë besueshmëri në të gjitha aspektet në vend? Vallaj, besoj që ka bërë shumë. Atë edhe po më ka dhe simpati ndaj Evropën, simpatia nuk është pushtet, është besimi. Kur e shohin popullin, po është, domethënë, ndërkombëtarët, kur e shohin si ki shtet, ki që nuk lun kërkush, kur e shohin se janë 500 të vjetë. 500 të vjetë. E kuptoj, tashmë korrupsioni dhe gjitha gjërat negative. Po, kur të shohin tjerët si ndërkombëtar, si gjithkush i ka shtit durët. Po ne, Albini ka bërë një skeqe për të shkretit, se dorën tonë nuk gëzë me shti në gjep të huj, që të ka bërë keqe. Që të ka bërë skeqe. Dorën tonë, që të ka po gjotë është me shti në gjep të huj, për hajni. Që të në ka bo më të keqe. Bile i kam dhe shok dhe hajni, që të ndo këtë dojmë shpallë gjupë Albinit, që në kalon pa parë, pa të ndera, pa kur gjojë që më burë zbanëve, jo më shfarë. Ja, i duhe, Albini i du tonë. E kuptoj, zëtë Shefqet. Falenderoj shumë dhe njerë për kohën tuaj. Të përshëndes shumë nga studio, natën e mirë. E falenderojmë Shefqetin nga Vjena dhe të gjithë shqiptarët që janë me neve, i përshëndesim për zemërsisht nga studio jonë e DTV Media, duke pritur mendimet të tjera në pritje në numrin tonë që e keni të përqënuar në Viber në +33 44 90 20 20. Është i hapur për të gjithë juve, kështu që mos hezito që të na kontaktosh dhe pse jo ta shpresh mendimin tuaj sa i përket temës për sonte. Po flasim se çka pritet nga qeveria Kurti 3, cilat janë pritshmëritë juaja, të nderuar teleshikues. Do të jemi juve këtu dhe do të pres telefonata dhe opinione të tjera. Cilat janë ndryshimet që i ka sjell në mandatin e kaluar Albin Kurti me kabinetin e tij qeveritar dhe sa mendoni që do të ndryshojë ekonomia në vend. Çfarë duhet të bëj tashmë Albin Kurti për të bërë rimëkëmbjen e ekonomisë, zhvillimin e ekonomisë në Kosovë. +33 44 90 20 20 vazhdon të jetë i hapur për të gjithë juve. Provoni të na kontaktoni, është linja e hapur për momentin dhe keni mundësi për ta marrë lidhjen edhe për të bashkë biseduar, të nderuar teleshikues. Vazhdojmë me komente të tjera, të cilat i kam në pritje, të dashur miq, edhe po presim mendime, reagime nga ana juaj. Deri në orën 00 mos hezito që të na kontaktosh dhe pse jo ta shpresh mendimin tuaj sa i përket temës për sonte, të nderuar teleshikues. Vazhdojmë me mendimet të tjera të cilat i kemi këtu. Ali Hamiti, përshëndetje Korab. Sa i përket temës, mendoj që qeveria Kurti 3 duhet të fokusohet më së shumti në zhvillimin ekonomik. Rinia nuk bën me ikë prej Kosovës, edhe është vështirë me hap fabrika, sepse krejti shitën i privatizuan partitë e tjera. Thot Aliut, përshëndesim zotri Ali, do të vazhdoj të pres telefonatat e tjera në pritje në numrin ton të telefonit që është i poshtë në ekranin tuaj televiziv në +33 44 90 20 20, do të pres dikon tjetër. Skënder Gashi thot, Korab Rexhepi kishte qenë mirë këtë program të na bëni 3 herë në javë, së paku, mezi e presim këtë lavë pazar, keme temat të qëlluara. Korab je moderatori Rumunije në Kosovë, thot Skënder Gashi, në komentin e ti ndëruar Skënder, të falenderoj shumë për fjalët e mira dhe respektin tuaj. Ky emision ndodh çdo të enjte dhe të shtunë nga ora 22 deri në orën 00, por do ta kemi parasysh ta diskutojmë. Vazhdojmë me komente të tjera, të cilat po i pres nga ju të nderuar miq. Loven thot pas sigurim shëndetësor kur gjos kanë bëheq, thot Loven në komentin e saj.
Na telefonani, ju që jeni duke komentuar, mund të amen lidhjen tashmë, edhe mund të bisedojmë për temën në +33 44 90 20 20 është linja telefonike e dedikuar për të gjithë juve, kështu që mos hezitoni që të kontaktoni dhe të na tregoni se çka prisni nga qeveria Kurti 3, cilat do të jenë ato ndryshime të cilat i prisni të dashur teleshikues. Do të vazhdojmë me komente të tjera. Florimi që 3 në live chat, Albini është djelli i Kosovës o popull. Njëherë Kalin Nana, thot në komentin e tij Florimi. Të përshëndesim Florim, vazhdojmë me komente të tjera të shumta, të cilat po i pres në vijim nga ju, në numrin ton të telefonit, i presim telefonatat të tjera në +33 44 90 20 20 që është i hapur edhe më tutje, edhe 15 minuta, ashtu 13 minuta jemi bashkë. Do të vazhdoj të pres komente të tjera, mendimet të shumta që i kemi nga ju, dhe po ashtu të shohim mendimet të tjera që i kemi përmes linjës sonë telefonike. Provoni tashmë për ta marrë lidhjen, sepse është në rregull nga ana jon, nuk është e bllokuar në +33 44 90 20 20. Ky është emisioni juaj dhe ju keni mundësi për të bërë pjesë të këtij transmetimi vetëm përmes telefonit në Viber dhe po ashtu përmes komenteve, të cilat i presim nga ana juaj në faqen tonë, në kanalin tonë zyrtar në DTV Media, ku ju ftoj që ta bëni subscribe, si dhe ta shpërndani këtë emision me miqtë tuaj të dashur teleshikues. Vazhdoj të pres mendimet të tjera në pritje në numrin tonë të telefonit që vazhdon të jetë i hapur edhe më tutje, dhe po ashtu presim komente të juaja në kanalin tonë zyrtar në DTV Media. Telefononi dhe shprehni mendimin tuaj në numrin që keni të poshtshënuar. Cilat janë ndryshimet që i prisni nga qeveria Kurti 3? A mendoni që ka punuar sa duhet në mandatin e kaluar Albin Kurti? Të nderuar miq, e presim mendimin tuaj. Tashmë dhe të shohim edhe komentet e tjera, të cilat po i pres tutje nga ana juaj në këtë transmetim të drejt për drejt, që zgjat deri në orën 00 pas mesnatë. Jemi edhe 10 minuta, 11 minuta ashtu bashkë, dhe keni kohë dhe hapësirë për të shprehur opinionin tuaj. Vazhdoj me komentet e tjera, po vazhdoj në fakt të rifreskoj faqen. Tashmë për të parë mendimet të shumta, kemi dhe mendimet të tjera edhe në Viber, besoj, të cilat i kemi në pritje, të shoh se kush po na thret në këto momente apo është kaputur telefonata. Vazhdoni të telefononi në +33 44 90 20 20. Vazhdojmë me komente të tjera, korap mos i lexoni vetëm mesazhet që shkruajmë për Albinin, kombinoni, thot në komentin e tij Luli, patjetër që i kemi parasysh, por na vijnë komente tashmë derisa po rifreskohet faqja. Gjithsesi, ky është emisioni të gjithëve, nuk harrojmë tek asnjë subjekt politik. Vazhdojmë me komentet të tjera, të cilat i kemi këtu. Remi thot, këta Albinat luftën sa në televizor se kanë kthyer e lejo më marr pjesë. Thot në komentin e tij Remit, përshëndesim. Vazhdojmë me komentet të tjera, të cilat po i pres nga ju në numrin ton të telefonit në Viber. Kemi dhe komentet të tjera, besoj që na vijnë këtu.